participam dias na, que estão no momento na chama, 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 chama. Batan kohen yam timendu, mas pasmumna. Pois já tinha mir, só tinha um como é mais man que dito. Edhe ne dojmë bajnë mend, si e posaçme, që t'ju kemi të ftuarën në safirën e parë që e hapim. Edhe unë jam e lumtën që jam këtë vend me ju. Jo vetëm ju me mu, pa edhe unë me ju.